Tani gjithçka mbaroi, por njëkohësisht dhe gjithçka filloi nga e para. Nga e para për Edi Ramën, i cili për herë të parë ka dorë të bëjë ose çfarë të dojë, ose çfarë duhet bërë. Nëse dikur kufizohej nga Ilir Meta apo penalizohej nga bojkoti fizik e opozitës, sot ai ka komoditetin e një opozite të pranishme, por të paralizuar nga pamundësia për ta penguar. Por jo nga sytë e dëshmitarëve, të cilët tani janë edhe në kuvend dhe shohin nëse ai do të jetë hapa të gabuar, që nëse i hedh vetë pa ndikim apo pengim nga askush. Por gjithashtu me mundësinë absolute për të patur edhe mandatin më të mirë të qeverisjes në një periudhë të shkëlqyer të ekonomisë, por dhe një moment shkëlqyer të procesit të integrimit, si dhe të marrëdhënieve personale me liderët perëndimor, të cilët sa rrallë u dukse mezi pritën që Edi Rama t'i fitonte zgjedhjet, fillimisht për ta uruar dhe më pas për të ardhur për ta takuar të premte në Tiranë. Gjithçka rifillon nga e para dhe për Partinë Demokratike, por rifillon aty ku e ka lënë 4, 8 dhe 12 vjet më parë, me Sali Berishën. Si film i shtigje lufte që dikur e shihnim kaq shpesh të dielave paradite, një film bardhëzi me të njëjtët aktor, me njëjtën fillim me të njëjtin fund, dhe me asnjë shpresë për reflektim, për tërheqje, për hapje hapësirash. Një kënec, si thotë Edi Rama, dhe me sa duket për këtë votuesit i dhanë të drejtë. I gjithë treni që drejtoi Lokomotiva Blu as nuk i afrohet rezultatit të 4 viteve më parë, ndërsa vetë Partia Demokratike është shumë më poshtë vitit 2021. Rezultati i saj është i njëjtë me atë të vitit 1991, ditës kur lindi elektoralisht. Një dramë e ngjashme me filmin e Rasti kurioz i Benjamin Button. Partia Demokratike është sot një plak 80 vjeçar, i rrudhur në trupin e një fëmije të sapo lindur. Po ku shkuan votuesit e Partisë Demokratike? Për këtë mjafton të shohësh tabelën e votës. Mbi 150.000 votues kanë shkuar te partitë e reja. Nisma Shqipëria Bëhet është sot partia e tretë në vend. E katërta është Mundësia, e gjashta është Lëvizja Bashk. Bashk këto partitë e reja kanë 4 mandate. 73 të PSD-s janë fiks 7 mandate që duhen për të formuar një grup të ri parlamentar. Lajmi mirë apo jo? Jo tamam. Duke nisur nga Partia Social-Demokrate, e cila nuk ka asnjë lidhje me partitë e reja, përkundra është një parti tradicionale që operon në mënyrë tradicionale. Dhe nëse kërkon të lexosh programin e saj, bën mirë të mos humbësh shumë kohë. Nëse ke një problem ama, atë ta zgjidh kryetari i saj. Arin Qori s'ka asnjë lidhje me këta të rinjt e tjerë, sillet si një Don Kishot vetmitar në kërkim të një kauze që e njeh vetë shumë mirë, por të tjerët nuk e kuptojnë. Ndërsa Nisma Shqipëria Bëhet dhe Mundësia kanë nisur luftën ende pa nisur, luftë nga e cila i shkaktuan vetes plak të rënda edhe para 11 majit, duke kthyer kështu një poker race në një poker face. Por ky poker figurash të reja paradoksalisht kanë edhe votat, edhe çelësin magjik të krijimit të një tjetër numri 2 politik pas vdekjes klinike të Partisë Demokratike. Puna është, a e kuptojnë vallë? Për këtë do flasim sonte. Sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Me mua sot në program janë Endri Shabani, drejtuesi i Nismës Turri dhe bashkëdrejtuesi Nismës Shqipëria Bëhet. Mirëmbrëma Endri. Urime në sensin themi total të lëvizjes tuaj, pasi ajo është sot partia e tretë në vend. Pastaj do flasim pak edhe se çfarë problemesh keni dhe çfarë shansesh keni përballë. Me mua është në program Endrit Hoxha, antar i kryesisë Partisë Demokratike. Endrit, ngushëllime. Po neve s'na ka vdekur njëri për ngushëllime, pavarësisht rezultatit që është deri të shti. Ju ka vdekur shpresa shqiptarëve tek ju. Nuk është ashtu, por këtë do ta diskutojmë gjatë emisionit. Megjithatë jam shumë i sigurt që Roland Lami është dakord me mua. Mirëmbrëma Roland. Faleminderit që je sërish me mua. Dhe Martin Lega, pritet batutës radhës Martin. Po e nis me ty, cila është batuta e radhës për Endritin? Ka humbur sigurisht Partia Demokratike, kanë humbur 100.000 militant të Partisë Demokratike, i vetmi fitues në Partinë Demokratike është komandanti që quhet Sali Berisha. Mirë, po ndërkohë unë prapa kurizit tënd kam një tabelë që tregon votat e diasporës, një element i jashtëzakonshëm këto zgjedhje, që ndërkohë tregoi 2 gjëra, ose më saktë 3. E para që
si pas votës deri tani, mendon në shumicë, siç mendon dhe shumica shqiptarëve këtu. E dyta, prap siç tregon dhe vota këtu që një pjesë e mirë e shqiptarëve mendojnë se nuk janë të mirë as Rama as Berisha. E treta është që Indriti ka humbur një bas me mua. Ta ndjekim pak çka thon para fushatës. Votën e diasporës do ta fitojmë në mënyrë madhështore. Do ta bëni diasporë madhështore dhe mbaj shifte me batudën e Indrit. Do vi prap këtu në studio, kur të fillojë numërimi i votës diasporës dhe do flasim për rezultatin e diasporës. Madhështor. Shiko se jemi këtë treta, nuk qaj tot, për respekt. Ja ku jenë studio, dhe tani. Në fakt po dush lidhemi dhe me salëm, ku po numrojnë akoma votat, po. I votimit në diasporë... Me që atë të gjithë din që ti ke sens shumë fort humorit, ata që të njojnë. është kontestuar goxha gjatë gjithë procesit nga Partia Demokratike, ky është fakt. Që është denoncuar nga Partia Demokratike, sërish është fakt. Edhe gjatë numërimit është denoncuar, jo për shkak që komisionerët aty po vjedhin vota, sepse në Shqipëri tjetërsimi i votës bëhet pa hyrë në kutin e votimit, por unë kam parë me 10 kuti që kryqi ishte i njëjtë në çdo flet votimi. Dhe unë nuk e di që po të shkojnë ato flet votimi në një ekspertizë, ne do shikojmë që është një dorë që i plotson ato lloj flet. Dhe votimi diasporës, unë kam fakte që njerëz të cilët nga sistemi TIMS gjenden brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Në momentin që i ka shkuar zarfi në diasporë, dhe po ja u them ky është fakt të cilin unë do ta çoj në SPAK, në momentin që janë gjendur në territorin e Republikës së Shqipërisë, në shtetin ku është rezident. I ka shkuar zarfi, është plotësuar nga dikush tjetër, është postuar, ka ardhur në Shqipëri, zarfi i këtij personi dhe shumë personave të tjerë si puna këtij, ai rezulton votues nga diaspora, ndërkohë që gjatë gjithë kohës ka qenë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ky është një fakt të cilin unë do ta çoj para drejtësisë, do ta çoj në SPAK dhe ky është një fakt alarmant për disa këmbana që do bien shumë fort për tjetërsimin e kësaj vote, e cila u arrit me shumë mund dhe me vullnetin e fort Partisë Demokratike, sepse duhenin vota domosdoshmërisht të Partisë Demokratike për t'i dhënë një të drejtë kushtetuese të mohuar në 35 vite diasporës shqiptare për të votuar. Vetëm dy gjëra kam. E para, kemi një letër të DHL-s, e cila i është përgjigjur Komisionit Qendror Zgjedhjeve me datën 9 maj, dhe ku i thotë, kemi të gjithë dokumentacionin që tregon që për çdo dërgesë, pra për çdo zarf që është dorëzuar dhe marrë, ne kemi firmën e personit të cilit ky zarf i është dërguar. Dakor, edhe ne provat që kemi do t'i çojmë pranë organeve kompetente për këtë dhe të bëhet verifikimi. Ta mbaroj. Dhe nuk po flasim për postën shqiptare. Nuk po flasim për Spedexin që ja keni përmendur shpesh emrin, por që prapë është në mënyrë korrekte sepse edhe ajo është kompania e njohur dhe e nënkontraktuar. Po flasim për DHL-n jashtë. Pra, e bleu Rama dhe DHL? Nuk po them e bleu apo nuk e bleu, sepse të akuzosh dikë që e bleu apo se bleu, duhet kesh prova dhe fakte. Se keni parasysh, është një kompani me... Por, kjo që po them është një kompani e njohur botërisht dhe ti u ton, je njëri që u ton, unë kam 10 raste. DHL-ja ka flotën e vet ajrore, pra është kaq e fuqishme. Unë kam 10 raste që minimalisht në 120 ditët e fundit, nga sot dhe po ta marrësh numërimin mbrapsh, këta njerëz nga sistemi TIMS rezultojnë brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Që këtu është bërë masakër në votën e diasporës, kjo është e padiskutueshme dhe unë këtë e them në bazë të fakteve që unë do t'i çoj para drejtësisë. Unë konstatoj, i çoj para drejtësisë dhe është drejtësia që duhet bëj punën e saj, sepse ne ndonjëherë ndërhyjmë shpesh herë në punët e drejtësisë dhe duam ta diktojmë se çfarë duhet bëj, por ne kemi për detyrë si opozitë, unë si sekretar për diasporën, i Partisë
Demokratike, drejtuesja politike e diasporës, Zonja Topalli, të gjithë leadershipi i Partisë Demokratike, me këto fakte, me këto prova që ne kemi, duhet të çojmë para drejtësisë dhe drejtësia të bëjë hetimet e saj dhe të verifikojë me ato që thot DHL-ja. Ne jemi të bindur që kjo gjë ka ndodhur. Dhe unë po ja u them realisht këtë gjë. Nuk po e them për retorik politike këtu, apo për të justifikuar një rezultat. Tashti, ne jemi opozita kryesore e vendit. Dhe normalisht, si opozitë kryesore, pa diskutim kemi burimet dhe informacionet tona që na vinë edhe nga brenda qeverisë për çfarë ndodh. Pse nuk e nxjerrni? Do shkojmë para drejtësisë. Pse nuk e nxjerrni? Do shkojmë para drejtësisë. Se mendo, për shembull, një kërkesë ju bëni, Cili Bashi ju amiratoi. Ti ke 54.000 vota që sot janë bllokuar dhe nuk numërohen. Ne jemi në një proces i cili akoma nuk ka përfunduar dhe po numërohet. Kjo gjë është shumë e rëndësishme që ky proces të mbyllet sa më shpejt dhe të përfundojë numërimi i votave të diasporës. Por edhe tani që do vazhdojnë, ne do t'i çojmë para drejtësisë për të bërë punën e saj. Martin, i pari dhe pastaj Orlandi. Jo, unë kam vetëm një mund të jenë të vërteta dhe nuk e ajo që më bën përshtypje mua. Unë kam ndër të tjera 2 mbesa në Rom. Dhe rastësisht i marrë i pyes në atë kohën, a ju ka ndarë zarfet e tjerë. Njëra për mbesave të mia ishte në Londër. Edhe e pyeta, atë ka ndarë, më ka ndarë, tha po nuk votoj dot, tha se unë jam në Londër, tha nuk ma merr njëri tjetër zarfin. I them unë, pse nuk i pa ditur unë në fakt. Pse nuk e merr motra zarfin? Është e pa mundur, tha, nuk e merr dot. Se merr dot, nuk e merr dot. Ka shans ta marrësh. E thash për të treguar që realisht, i ndrit, më falë se të drejtohem shumë, unë pres nga ju dhe shumë të tjera aty si ju, të keni një tjetër sens reflektimi nga ajo që po ndodh me kryetarin e Partisë Demokratike. Do më thënë, unë mendoj, mund t'jem gabim, shumë nga militantët tuaj dhe të tjerë pa dyshim, mund t'jenë më reflektues ndaj qasës që keni ju, nëse ju do të thonit që po, ne humbëm, do të bëjmë analizën, sigurisht edhe na kanë vjedhur e na kanë masakruar, por ne humbëm. Pas 35 vjetëve, dikujt duhet t'i lindë drejta të qetësoj këtë milet, që të thot, po, i humbëm. Ja, edhe djali Faribaliu të ka thonë të një mbledhjen e kryesisë, ka thonë duhet shohim gabimet nga vetja. Ajo, shiko, ne flasim për temën e diasporës. Të gjitha këto që ju thatë, aty brenda janë disa tema të ndryshme. Para dhe më kryesorja, para dhe më kryesorja, është që ne mendojmë që është bërë një masakër elektorale. Dhe këtu lind detyra jon, duke filluar nga kryetari i partisë, të gjithë kandidatët, kryesia, Këshilli Kombëtar, për ta faktuar këtë gjë dhe për t'i çuar të gjitha denoncimet tona para drejtësisë. Ke vetëm një kontradiktë që thua. Para drejtësisë. Sepse ju keni një nen dhe po në këtë emision që morëm atë për batut, po keni një gjë tjetër që besoj e keni thënë në mënyrë shumë serioze, se aty kishte edhe çik humor brenda këtë ajo që ju thatë në atë emision për fitoren madhështore me emigrantë. Ju keni thënë që keni miratuar Nenin Basha. Dhe në bazë Nenit Basha, po doni unë ju a lexoj tani, Zoti Berisha nuk duhet të futet më në zyrën e Partisë Demokratike. Ka propozuar vetë dhe ka miratuar vetë. Në mënyrë automatike ai nuk duhet futet në zyrë, sepse në momentin që ka shkruar vetë, Cili Bashi ka deklaruar gjë Zoti Berisha që nuk do respektojë statutin e Partisë Demokratike. Kur? Griti kishte lart. Tha vetëm ai lart. Vetëm ai lart. Jo më lart se një ditë e 2 ditë më parë. Për ne dhe ky është mendimi im edhe personal, po dhe politik, është shumë e rëndësishme që të përfundoj procesi i numërimit. Kjo është gjëja më kryesore për Shqipërinë në këtë lloj moment. Hapi i dytë, ne si opozit kemi për detyrë të faktojmë, siç janë faktuar disa dhe do faktohen shumë gjëra të tjera, në mënyrën e manipulimit dhe vjedhjes së votës. Kjo është detyra jonë si opozit, që ne duhet t'i faktojmë, t'i çojmë faktet para drejtësisë dhe duhet ta inkurajojmë drejtësinë për të vepruar sa më shpejt. Keni një diferencë
pjesa e Keni tretë, diferencë prej 30 mandate. Mbas kësaj, pjesa e tretë është që ne duhet të ulemi dhe të diskutojmë brenda shtëpisë tonë mbi ecurinë e Partisë Demokratike. Ku kemi gabuar, keni diferencë ku i prej kemi 30 fajet dhe mandatesh. çfarë duhet të Duke marrë parasysh ato që ju thoni. Unë kam vetëm një pyetje thjesht, i keni fituar apo i keni humbur zgjedhjen? Nuk na kanë asnjë faj demokratët që janë tashmë prej 16 vitesh 12, po do bëhen 16. Do bëhen 16. Pyetja është, a i keni fituar apo i keni humbur zgjedhjen? Ne besojmë që zgjedhjet janë vjedhur. Kjo tashti është detyra jonë për ta faktuar këtë lloj farse elektorale që kanë dalë. Kur ti ke 30 diferencë mandateve, pas kanë vjedh 10, po e kanë vjedh 30. Shko, edhe çështja mandateve, po doni ta krahasojmë dhe me 2021-shin, Edi Rama është pothuajse në të njëjtat kuotat e 2021-shin. Me 74 mandate. Ky është argumenti që s'kan vjedh mandate. Çka ka ndodhur? Sistemi elektoral, përdorimi i administratës. Sistemi elektoral i propozuar nga ju. Përdorimi i administratës publike. Mos krijimi i një fronti në një koalicion të vetëm opozitar, si pas kësaj formule që ka, si pas kësaj formule, po pra, sepse nisma Shqipëria bëhet, me këte projekcion në mos gaboj duhet jetë dikuke 65.000 vota. Po, është forca e tretë. Po, ka një mandat. Po këto e gabimet e tyre, të flasin për gabimet e tyre. Votat, si pas këti sistemi që ne kemi, këta kanë drejt të gabojnë në dritë. Këta kanë gjithë të drejt në botës gabojnë se janë 3. Të drejt të gabojnë nuk e ka askush, si i ri, si i vjetër për këtë gjë. Jo, më 3 për i parti që ka 35 vjetë aktivitet. Që këta të marrin 65.000 vota, dhe pa tjetër këtu është detyrë e Partisë Demokratike që duhet kishte këmbgulur fort që dhe këta të ishin koalicion me ne, dhe Agron Shqia mos i kthej nga Partia Demokratike, po të doni ju edhe Lulbashe që ka marrë 20.000 vota, se për aq kosa ne pranuam Gaz Bardhin, pse mos ishin dhe ato vota brenda thesit të Partisë Demokratike, dhe nesër ne do bashkojmë të gjithë forcat, edhe Aliben, të gjithë forcat opozitare, dhe po të shikojmë të gjithë forcat opozitare, dhe energjin që do krijojë nga ky bashkim i të gjithë opozitës. Po së të vjen njëri më, Endrit, nuk të vjen njëri se kërkesa e parë që ta bën Shabani, thot, vim, thot, po mos jeta i buri, e ka fajin Saliu, nuk e duan Saliu, po jam ku i kishin, një mandat këta, një mandat dhe në 2 mandate Agroni. Nuk e duan për dënë, pëse nuk i votuan këta të merë një 71 mandate? Po pëse të votojnë 71? 50, 20, 30. Se më do presin sa të plagim një që të shkojnë ta 71. Do të përrashtojnë nga partia. Ta shi se unë s'dume... Ne do presim sa të plaget Berisha, kjo është. Sa të plaget Berisha që është edhe një vetë. Po, Endri. Ta shti, e para, ne 20% e njerëzve ende nuk na njohin. Të gjitha sondazhet që bëhen, për ne si figura, shkon 30 ca deri në 40 ca % që nuk e din që ekzistojnë. Që thot kemi edhe shumë. Ne ke 70 apo prap janë 30 ca % që nuk e njohin. Kemi shumë punë për ta çuar mesazhin në çdo cep të Shqipërisë. Dhe akoma më tepër në diasporë që është shumë e vështirë sepse flasim për gjithë botën. Nëse, zoti Lave në diasporë. Dakor, pra, por aq. Po vjen uragani thoshte, kujtohet? Kur ta kesh zoti Lava këtu flasim, por ajo që po them. S'vjen ai, sa ai do vetëm zotin Rama përballë. Tani, unë kam ardhur sepse i ndërtit e kemi një emër. Ja, ti ke ardhur se je njëri normal. Tani, thelbi këtu është që ne kemi shumë punë përpara, por të thuar që Sali Berisha ka humbur prej nesh, është që mi e gjetëm, kësa radhe ka humbur prej me. Jo, se tha Po në 2013, po ku kam qenë unë kopsht, po kam qenë unë qertë, se Sali Berisha ka gjithë jetë që unë vetë. Dhe mos të deformojnë, askush nuk e tha këtë gjë. Jo, po nuk është korrekt se kjo që të thotë që ne kemi humbur prej atyre. Edhe nuk të në preva, tani ta mbaroj diskutimin. Pra, Sali Berisha humbet prej Sali Berishës. Dhe mira do bëj që 80 ca vjeç sa është, një herë një dhe vetë marrë përgjegjësi për humbjet e veta. Tani të vi tani dhe na hedhi faj ne të rinjve që pse humbi ai se ne nuk u bashku me Saliun, kjo në përmendimin tim është gabim si analizë, e kam dëgjuar do të dëgjoj, e thot Flamur Noka çdo ditë. Thelbi këtu është që ne kemi në garë, kemi garoj me kushtet të pabarabarta. Pra kemi një sistem zgjedhor i cili e merr, nuk është problemi se më lë mua jashtë parlamentit apo lë një tri tjetër jashtë parlamentit. Është problemi që lë votuesit. 70.000 njerëz në një sistem proporcional duhet të kenë paktën 6-7 vende parlament. 70.000 njerëz nuk e kanë. 5, pra do kenë 5 deputet që përfaqësojnë këtë pjesë të shoqërisë.
A kanë të drejtë këta që të kenë 5 vende në parlament? Kjo pjesë e shoqërisë nuk e ka, i mohohet kjo e drejtë. Tani çaj duhet Edi Ramës të vjedhë votat kur i merr në tavolinë. Ka marrë 7 mandate mes këtë sistem zgjedhor. Nja 2-3 ka marrë Sali Berisha, por pa çka sa ankohet. Thuhet tu që ne marrim votat e PD-s. Ne në Fier po luftojmë me PS-n për mandatin. Në Vlorë po ashtu. Se u bë ky diskutimi këtu që vinte vota ke thesi. Thesi është mentalitet. Pra e shohin votuesit si patate. Pra ne kemi thesi jon, si patate tu ke thesi jon. Jo, votuesi është njëri me administrata në këto zgjedhje. Votuesi është njëri me presion administratës. Dhe ai votues është bërë presion qytetarëve që dim dakord një herë dhe ta ndajmë këtë gjë. Unë votoj për Edi Ramën. Zoti Shabani, ta ndajmë këtë gjë. Unë votoj për Sali Berisha. Qeveria i ka bërë presion administratës. A e ka përdorur administratën zgjedhor, a e ka përdorur administratën zgjedhje, a ka intimiduar qytetarët. Qofse ju nuk e pranoni këtë lloj gjë, ne këtu pastaj diskutojmë kot për vazhdimin e bisedës. Po mund të bëj një pyetje drejt për drejt. Po ti po bën zhurmë. Po i mos po bëj zhurmë fare unë, ti mos i ik kësaj. Zotri, është përdorur administrata publike apo jo? I është bërë presion administratës. Është përdorur gjithë makineria e shtetit në këtë fushat, po apo jo? Po, është përdor. A do të pushosh tash? Po, është përdor. A do pushosh që të flasun? Do pushosh mos është diskutim. Po, çe keni këtë zakon? Por zotri, në klasë të parë, në 6 vjeç, unë kam mësuar se si të flasim me radhë. Flet njëri, flet tjetri, më kupton? Ky është elmi tani ju mësoni elementin bazë që të flet njëri, mbaj dyshënimi, jepi një letër, mbaj dyshënim. Po tjetër son, po mashtron, mbaj dyshënime, mbaj dy mendime nëse i ke, midin e letër, se tani ky lloj diskutimi, lloj që pazari, më kupton nuk ju e bëni TPD-ja. Problemi është që kontaminoni dhe televizionin, sa ai që po na ndjek, kur shef të zhurmë, ndro stacionin në burg. Po kush të le me mbaru këtu? Është diskutim bosh tani se, domethënë, nuk e di. Thelbi është, ne kemi një sistem zgjedhor që deformon demokracinë. Kjo gjë duhet theksu. Iku, e para. E dyta, po ndodh për herë të parë në Shqipëri, në të paktën 20 vitet e fundit, që forcat e reja, dhe kur them forcat e reja, nuk nënkuptoj fraksione të partive të vjetra, se ka qenë LSI-a, ka pas fraksione të PD-s. Ja, vazhdoni me këtë sindrom. Sindrom e keni të vjetër. Mos e quajnë sheja në fraksion në momentin që ai ka 2 mandate. Por ju më nuk ka lidhje me shejen, e kam si koncept, pra të rinj që nuk kanë qenë pjesë e 2 partive që lindën 1990-ën, si ndarje partisë punës, të rinj që vinë nga aktivizmi, formojnë parti, është hera parë që hynë në parlament. Në 2023 që ishte hera parë që hynë në Këshilla Bashkiake, pra që fillojnë e kalojnë këtë pragun që perceptohet si i pamundur. Ky është zhvillim pozitiv, e para. E dyta, kemi 70.000 njerëz që pavarësisht të gjithave kanë votuar për forcat e reja. Janë 140.000, pra 70.000 kanë votuar për koalicionin ton, 140.000 për forcat e reja. Pra 10% e popullsisë ka votuar ndryshe për te binomit Rama Berisha. Këto janë zhvillime pozitive. Patjetër. Ka gjëra pesimiste, po pa dyshim, hajde ti diskutojmë, zoti Hoxha këtu i diskutojmë, s'ka problem, po këtu ka dhe zhvillime pozitive në këtë realitet ku jemi. Patjetër, po Lami, me gjithse këtu e kemi Shqipen dy krenare. Endrin e kam mik edhe... Cilin nga? Të dy? Endri që kam përballë, se Endri që kam këtu në krah, kam respekt, por me Endri që kam përballë, e njoh dhe kam tjetër konsiderat edhe më frenohen për të thënë sa gjëra, por me që jemi ke studio juaj, gjëra do t'i themi si që janë. Së pari, ju e pyetët kolegu në lidhje me diasporën, apo jo? Dhe pyetja ka brenda 2 komponentë, sasior dhe cilësor. Në aspektin sasior, diferenca mes votave të PD-s dhe PS-s është 36%. E shprehur në numër votash, mund të jetë krejt rreth 45.000 vota. Pra, kjo të regon për lokomotiv njerëzish, frymër, të cilët mendojnë në një moment caktuar se çfarë do të bëjmë për alternativa që na vinë. Ndërsa për aspektet që ju përmendët, votimi i parë, janë shfaqur disa probleme që lidhen me cilësinë e standardit të zgjedhjeve dhe PD-ja shumë mirë i takon ta bëj, është forca e parë opozitare, bashkangjitur dhe me forcat të tjera të vogla që janë opozitare, të mund të arnojnë sistemi që të mos të shfaqen probleme në të ardhmen. Por kjo lidhet vetëm me arnimin e sistemit. Këtu po flasim për thelbin. Thelbi është ky që opozitarizmi në këto zgjedhje ka dështuar. Nga këtu fillon premisa e diskutimit. Shkojmë edhe në realitetin shqiptar. Është e njëjta situatë.
të tha dhe zoti Balla, është një diferencë rreth 245.000 vota mes PS-s dhe PD-s. Vetë PD-ja ka një diferencë me vetveten me 2021 rreth 250.000 vota. Gati 280.000 vota. E kupton tani Endri që për çfarë po flasim apo jo? 240.000 Ja, e mbylla Endri, se e shkurt e kam. Pra po flasim për lokomotiv njerëzish që sigurisht ka brenda pak presion, pak para, pak joshje punësimi, sigurisht më këto janë, po kjo nuk justifikon trenin, zinxhirin e njerëzve që po ta shpreh në mënyrë vizuale, fillon rrjeshin njerëz nga Tirana dhe kanë frishkodin fier. Është rritur. Kjo është pak a shumë ajo çfarë duhet kuptojmë. Tani kaloj ke ty, Henri. Ne kaloj ke ty që ta e mbylla. Është zvoglu. E mbylla. Është zvoglu 20.000 vota, po nuk ka rëndësi Henri, okay. Si pas garanci. Ja do ta them tani. Si pas garanci. Po mos e ajo shifet në raport me kundërshtarin, dakor. Tani për sa i përket ju, edhe ty po të shifja në ligjërim, se këtë Endri në mirë kuptojre, se kjo është do jetë ligjërimi tani në vazhdim. Dhuna akustike që durojmë tani prallat e PD-s në lidhje me manipulimin e zgjedhjeve. Skenaret e 2017-2021. Taksierat janë për ta ngjuar këtë, po tani e kam me ty. Çështja është që duke tentuar ta gjesh justifikimin jashtë sistemit, jo Rama me manipulimet, jo binomi Rama-Berisha të cilët kanë krijuar një lloj status quo në sjelljen elektorale, jo efektet e sistemit zgjedhor, i cili janë të gjitha këto, por ti nuk po flet asgjë për problemin që ke brenda. Ti fillove vetë problemin. Në pavetdije, 40% e shqiptarë nuk të njeh. Pra ke bërë një fushat elektorale, operacionale ineficiente. 40% e njerëzve nuk u njohin. Keni pasur një vizion strategjik për qëndruar në 3-4 qytete. Argumenti që janë 3 nuk qëndron dhe aq? Po, sigurisht pra. Fakti që ty nuk të njeh 40%, kjo është mangësi, Henri. Nuk është një element që lidhet me naivitetin e të ndërtuarit fushatën. Kjo duhet të jetë pikë së pari, kritika nga cilën duhet ta filloni. 40% e njerëzve nuk mendojnë që ju ekzistoni. Ky është problem. E thash mbylla. Dhe vetëm për ta plotësuar këtë që thot Lami, po shikoja shpenzimet e bëra online për temi për njohjen, për procesin e njohjes. Dhe e para ishte çuditërisht Partia Demokratike me gati $70.000 shpenzuara, e fundit ishte Partia Socialiste me $54, ndërkohë që ju dhe zoti Lapa gjithashtu hyni tek zoti Lapa më shumë, dhe ju shumë më pak, ju shumë më pak, që kishte shpenzuar fondet të konsiderueshme për njohjen online. Çfarë do të thotë që nuk është se ju nuk keni penetruar në celularet e shqiptarëve. Nuk është se ju nuk keni takuar njerëz në rrugë, por ndoshta ka drejt Lami kur to nuk është efektive. Edhe një herë, ti marrim me radhë, unë nisa me vetë reflektim. Pra fakti që 40% e njerëzve nuk na njohin, të thotë që ne kemi shumë punë për të bërë. Okej. Tani, si arrim neve ke votuesi? Ke votuesin e arrim përmes medias, që nuk e kontrollojmë dot. Pra Sali Berisha me Edi Ramën kanë 34 vjet që sa herë që dalin nga shtëpia, i ndjek kamera me vete. Ne nuk e kemi këtë luks. Po mirë, Endri, dhe partisë motra si ju në Europë nuk kanë domenin e partive mediave kryesore, po kanë deportuar dhe janë 30-40% tregun elektoral. Nuk është justifikim. Tani, ne kemi 70.000 vota. Pra, ki parasysh nuk po themi ne që unë s'kam asnjë vot, edhe po diskutojmë që do më njohin njerëzit. Po them 70.000 njerëz na njohin, na besojnë, ka shku me votu. Tani, jo, nuk është pak. Tani, ne duam 700.000. Që të arrim ke 700.000 na duhet më shumë punë. Kryetari juaj tha 700.000. Kryetari ata do fitojmë 71 mandate. Këtu është nevoja. Këtu është diskutimi. Ambicia jonë është qeverisim Shqipërinë. Kjo është e qartë. Ne nuk po kemi ambicje që të jemi thjesht pjesë e parlamentit. Ti kam shumë respekt për ty, po kur të kam pas fushat, kujtohet çam ke thënë, nuk fiton asnjëra, ata do ketë nevojë për ne dhe të çojmë se parakoshme. Po, kam qenë optimist. Kam besuar që Edi Rama do të bjerë me 3%. Ka rënë 20.000 vota. Çfarë ka ndodhur është që njerëzit nuk kanë dalë të votojnë. Dhe ky është një diskutim tjetër që po duhet i kthehen pak zotit Lami dhe do merrem me radhë. Pra, pa dyshim që ne kemi më tepër punë për të bërë. A mund të bëjmë më shumë? Mund të bëjmë më shumë. A kemi kufizime të jashtëzakonshme? Financiare, burime njerëzore, të gjithë gjërat e tjera. Por, ki parasysh, përballë kemi oferta që njerëzit i njohin dhe i refuzojnë sepse i njohin. Neve ata që na njohin, që janë më pak se sa ç'duhet, na kanë besuar për të qenë forcë e tretë. Në lidhje me ato që u tha pak më sipër, që ishte në lidhje me opozitarizmin ka dështuar. Po,
padyshim që opozitarizmi ka dështuar. Këtu ne kemi probleme strukturore sociale. Unë nuk po fshihem mbas sistemit. Unë po them që sistemi i ka marrë 7 mandate nga votues që kanë qenë kundër klasës vjetër politike dhe ja ka dhënë klasës vjetër politike. Tavolin. Ky është një sistem që dëmton demokracinë, nuk ndryshon se janë vota në parlament, kufizon rotacionin e klasës politike, e kemi denoncuar me fakte, e kemi çuar në gjykatë kushtetuese, kemi bërë një betejë, pra është një betejë për demokracinë. S'ka lidhje. Pavarësisht kësaj, ne kemi hyrë në zgjedhje. Dhe kemi hyrë në zgjedhje duke ditë çfarë sistemi kemi. Do vazhdojmë prapë të hyjmë në zgjedhje me këtë sistem, sepse kemi çfarë të bëjmë. Ajo që mund të bëjmë është të rritemi, na njohin më shumë njerëz, na besojnë më shumë njerëz dhe dal nga dal të marrim për shembull në Këshillin Bashkiak të Tiranës, ne kemi 2% e votave për një mandat. PS-ja, PD-ja marrin me 4000 vota, ne na duhet me 7000. Mandatin e parlamentit po e marrin me 70000. Patjetër. PS-ja, PD-n e marrin 7500, 10000. Prandaj zoti Lapa e kishte bërë atë. Ne kemi reagimin e zotit Lapa. Ne duhen shumë më tepër vota për një mandat. E kupton Ender? Për shembull, ishte reagimi i zotit Lapa, i cili ftiste, po nuk është një mandat, jo, është mandati më i votuar i historisë së tranzicionit shqiptar, që nxjerrët largëri sistemi elektoral shqiptar. Pastaj fillojnë këto thirrjet që ai mandat, ne sistemin elektoral grenza. Okej, pra ju po thoni, pra ky reagimi i zotit Lapa lidhet me këtë që thoni ju, që për shkak të sistemit ju keni 7000 vota, po keni vetëm një mandat. Thelbi asaj që po them unë, betejë për ne është e pabarabartë. Kam një pyetje sepse betejë është e pabarabartë. Jo, nuk është kështu. Nuk është kështu. Ja po ta them pse nuk është kështu. Zoti Shehaj, i cili ka marrë vetëm 47000 vota dhe ka 2 mandate. Kjo është përgjegjësia që kam për zotin Lapaj. Dhe dohet kishte dhe ju një reagim tuaj. Urdo. PSD-ja ka 48.000, ka 3 mandate. Nuk është tamam kështu, Endre. Si s'është tamam kështu? Po nuk është, pse ju thoni është sistemi. Unë po them nuk është sistemi, dhe po t'ja faktit me shifra. PSD-ja. Ajo që më jep ti është fakti. 22.000 Ajo që po më jep ti është fakti, është si edhe një herë. Ai ka 3 mandate, ka konkurru vetëm. Po pikërisht pra. Ky ka 2 mandate, ka konkurru vetëm. Ju keni më shumë vota se ata, keni marrë vetëm një mandat. Po më thua që i njëjti numër votash ka prodhuar 3 mandate për një parti, një mandat për një parti tjetër. A ka provë të madhe që sistemi deformon vullnetin e zgjedhjeve? Po dikush mund thotë, a ka provë të madhe që ju keni gabuar diçka në strategji? Atëherë, po, ne mund të kishim qenë strategjik. Pra, të kishim përqendruar, ta shpjegoj sepse. Në territoriale pra. Tani, ne në qoftë se ne sillemi në mënyrë strategjike me votuesin, ne nuk mund të themi votuesin mos u sill strategjik me ne. Se ne kemi kërkuar vota edhe në Gjirokastër, ku pragu është 25%, kemi kërkuar vota edhe në Kukës, ku pragu është 25%, dhe ai votuesi jon e ka ditë shumë mirë që ajo votë nuk do të prodhë mandate. Megjithatë ka shkuar të votojë për shpresën, për të rinjt, kundër klasës vjetër politike si element qëndrimi që ai ka pas. Dhe ne thonë, ne nuk vim këty se vota jote nuk ka peshë. Padyshim që do shkojmë gjithandej. Do shkojmë edhe në Kukës, do shkojmë edhe në Gjirokastër, duke ditë që ndoshta sot nuk mund të fitojmë dot mandat, po do jemi në Këshill Bashkiak dhe ne në Kukës jemi në Këshill Bashkiak, kemi 2 këshilltarë. Në Gjirokastër do kemi këshilltarë në zgjedhjet e ardhshme. Pra, ne do përfaqësojmë çdo shqiptar kudo ku është. A mund të jemi më strategjik? Mund të jemi më strategjik, por jo duke lënë njerëzit pas dore, vetëm sepse ai është qëllon që është në një zonë ku ne nuk ka leverdis. Unë nuk thash të. Po ndërkohë, po të shkosh për shembull, nëse më lejoni. Po të shkosh ju thatë Fier apo jo? Shiko sa vota keni unë Fier. Për 100 vota ne mund të marrim mandat. Ju jeni, kam shumë që ja merrni PD-s këtu apo ja merrni PS-s të 12. Në Fier PS-s. Po, ju jeni 5% këtu në shikoni për shembull, nuk po flas për mundësinë se ndoshta për shkak të situatës që ju keni, po flas për bashk. Po flas për bashk. Janë 2000 vota, 2000 vota, Endri. Po flas për djatha, se në fund fare nuk është as Luzim Basha, nuk është as Sali Berisha. Pra po flas në këto vota këtu, ju së bashku mund të kishin nxjerrë një mandat. Ju mund të kishin nxjerrë një kompromis. Kur ta kesh zotin Qori këtu pyete pse nuk u bashkua, edhe jemi drejt. Po nuk e di më Endri, dalim tek ajo pjesa, ndoshta mund të kishin mbështetur ju kandidatë e zotit Qori, mjafton që futesh një mandat tjetër. E kemi bërë, nuk e di, nuk e di në zgjedhje lokale në Tiranë. Ne nuk garuam për kryetar bashkie, pikërisht, por mos ndar vota me zotin Qori. Shiko si jeni këtu. Ju dhe zoti Qori bashkë, ju pa diskutim kishit prodhuar një mandat të tretë. Pa dyshim kishit dalë me 3 mandate. Prandaj jam lutur. Ju në Vlorë, deri datën 12 në mëngjes, ju keni pas mandat.
Prandaj jam lutur gjithë të rinjve që të bëjmë bashkë. 5.89, kupton? Mendos po të isha bashkuar forcat me dikë tjetër, me bashkë, me 1.25. Sot do kishe mandat në Lorë. Sot do ishin mbi 10 mandate, kupton? Dhe 10 mandatet do ishin reflektimi i pastër i votave që kanë votuar qytetarët, pra nuk është faji sistemit. Është faji sistemit. Nuk është faji sistemit. Është dhe zgjedhje e gabuar e disa të rinjve që zgjohen dalin më vete dhe mos bëhen pjesë e koalicionit. Dhe ne, i sekond, për ta mbyllur. Ajo që ne kemi bërë është për hir të vërtetës historike. Këtu në Shqipëri nuk bëhen më 2 rinj bashkë, nuk bëhen më janë secili në vete. Nuk bëhen më dy partitë reja, nuk bëhen bashkë. Ne i tekaluam këto egot personale, u bën bashkë. I vetmi e ti që të besoj duhet të jesh të rreshur goxha. Duhet të bërë goxha të rreshur që bashkohesh me për të bërë dikush, por edhe zoti Qori i kam bërë, jemi lutur më, jo vetëm ftesë, po jemi lutur që hajde të krijojmë koalicion të përbashkët. E ka refuzuar, çfarë bëu? Ja, nuk është tamam. Tani un po të marr edhe një herë, do të marr shembullin e Elbasanit. Po të marr shembullin e Elbasanit. Në rast se Dash Sula, i cili vërtet është i vinte nga Partia Demokratike, po ishte një person që thoshte drejtësia janë për drejtësinë e re, janë për marrëdhënien shumë mirë me Shtetet e Bashkuara të tjera. Pra kishte gjëra që më shumë që ju bashkonin me ju se sa ju ndanin. Erdhi, u afrua, se pranuat, iku. Një tjetër, ta hapet dhe Elbasanin, që ta shikosh dhe Elbasanin, shifrat që ju keni patur, që ju ka nikur Endri, ju duhet ishit jo thjesht partia, shive si je 3.90 në Elbasan. Po të kishe bashkuar forcat, po të shkoj pastaj këtu, të këto zonat, ku është... Beqin, Rogozhin... Ja, shive Beqin, shiqa diferencë ka. Kjo diferenca të regon që votat, shisa ke marrë këtu votat, ke marrë 254. Ti kthejmë unë votat që ka marrë pësoja në Beqin, në catë zonat tjera, këtu të jabidhësh 2021. A kthejmë unë që ka punuar Dash Sula për Partinë Socialiste, këtë nuk dita them. Po jam shumë i sigurt që votat që punon dhe Dash Sula, gati 5.000 vota, kanë shkuar shumica tek Partia Socialiste, ose janë patronazhuar më mirë nga Partia Socialiste. Sa ata nuk kanë shkuar ndoshta për vot ideali, po ka qenë votë punoj ai që hoqi Dash. Po pra, mund të bëjë ndryrë që të fusë edhe Endrin në mat. Se pastaj Endri e di pse nuk mërzitet, se po të merrem me Endrin pastaj filloi e zihem. Po, merrem me Shabanin me cilin diskutoj. Se e di që Hoxha nuk do më kundërshtoj dot, po thjesht do më replikoj me mua, kështu që... Shiko, për zotin Sula e kemi diskutuar. Pra, unë kam qenë edhe vazhdo të kem vlerësim maksimal për të, për qëndrime që ai ka mbajtur në parlament, ka folur për fermerët, ka folur pro spakut, ka mbajt Berishën përgjegjës për gjëra që duhet i mbante përgjegjës, gjë që nuk para i shef në atë parti, dhe siç kemi thirrur deputetin tjetër të PD-s, Agron Shea, ashtu kemi thirrur dhe edhe Dashnor Sulën. Nuk u arrit, pra pati një lloj interesi, u diskutua mundësia për të kaluar bashkë, nuk u ra dakord. Dhe ky është thelbi, kjo është, do të thënë, sa më shumë të shtohen aktorët në një koalicion, aq më vështirë bëhet edhe bashkëpunimi. Por nëse ka një njeri më pro bashkëpunimit për të krijuar një front të gjërë opozitar, se unë ju sfidoj ta gjeni. Pastaj bashkëpunimi me të vjetrit unë e kam për shkak. Ja, unë besoj aty e paremore, unë besoj me Sali Berishën, me Ilir Metën, unë nuk bashkohem dot, edhe pse qëllimi mund të jetë për dalë kundër Edi Ramës, se e para humbas arsyeën pse ka mirë politikës, dhe e dyta unë thellë nuk besoj që Sali Berisha është kundër Edi Ramës. Nuk e besoj. Unë të kam marrë se ti nxorë atë letrën e Bixhosit. Unë kam marrë me idenë që me atë letrën e Bixhosit ku këta janë bashkë, është një ta letër, ta nuk e kam bindje këtë. Unë mund të jem gabim, po unë kam bindje këtë. Se doja ta harrova, se prandaj ta bëra edhe këtë. Pikërisht, prandaj ta unë qesh. Tani, unë kishtë pa ta ardhë me një letër tjetër, që ishte Rama dhe Berisha. Po, e kam, po do ta nxjerrë të pjesën e dytë, ta marrë nga zyra. Kjo është bindja që unë kam. Tani, për sa kohë unë jam kundër Ramës, do të jem edhe kundër Berishës. Okej, vetëm problemi është që duke dalë me këtë formë që keni, me thënë vërtetë, me sa shikojon... Po jam pro të rinjve, pro të gjithë koalicion me të rinjt. Me të rinjt, okej, mirë. Duhet shkoj publicitet, dhe rikthehemi me njerë, flasim pak sërish për këtë situatë të çuditshme kur dy opozitat, veç e veç, janë të dyja humse. Kthehemi pas pak.